shkruan Irena Beqiraj. Koncesioni i aeroportit të Vlorës është i formës Build, Operate, Transfer, ndërto opero, transfero. Sipas frymës së ligjit, konsorciumi fitues privat duhet kishte eksperiencë në ndërtim dhe operimin e aeroporteve. Madje një nga arsyet pse jepet me koncesion është kapaciteti i aftësive të partnerit privat për të operuar dhe menaxhuar risqet operacionale në vepra të tilla. Gjatë intervistës, zoti Pacolli deklaroi se kompania e tij kishte ndërtuar aeroporte, por nuk kishte operuar ose menaxhuar të tilla, ndaj kishin dakordsuar që menaxhimin ose operimin ta nën-kontraktonin tek aeroporti i Mynihut. Por në këtë kohë, sipas zotit Pacolli, futet në lojë YDA, e cila vjen në Shqipëri për dy qëllime: për të ndërtuar spitalin e Fierit dhe për aeroportin e Vlorës. Sipas zotit Pacolli, YDA kishte eksperiencë në operim, edhe për këtë arsye ishte i mirëpritur në konsorcium. Deklarata e Pacollit se YDA ishte takuar me ministren para bërjes së procedurës së tenderit, si edhe fakti që ministria ndryshoi kriteret dhe e shtyu disa herë tenderin derisa konsorciumi në fjalë përgatitej ofertën, edhe shpallja fitues. Po këtë konsorcium qartëson përfundimisht faktin që fituesi ka qenë para përcaktuar, por dëshmia e zotit Pacolli, nëse bashkohet me përcaktimet në kontratë, tregon më shumë. Edhe pse një partner i cili ka 40% të aksioneve, YDA në këtë rast, e cila u përfshi për shkak të eksperiencës së saj në operim, kontrata parashikoi që operimi të jepet me nën-kontraktim. Sipas ligjit duhet të përcaktohet që në dokumentet e tenderit edhe më pas në kontratë fushat ku mund të nën-kontraktohet. Kjo tregon që është ditur edhe pranuar që në krye të herës që YDA do të largohej edhe nuk do të merrte pjesë në ndërtimin dhe operimin e aeroportit. Pra YDA ishte futur jo si partner real, por si partner fiktiv. Zoti Pacolli megjithse nuk e tha, kur nuk pranoi që YDA të kishte 60% të aksioneve, duke ulur ato në 40%, në fakt ka negociuar jo mazhorancën, por pagesën e shitjes së aksioneve të YDA-s. Pra ministria ka dhënë një koncesion pa operimin të garantuar, në kundërshtim me frymën e ligjit, edhe me shumë gjasa do të rezultojë në kundërshtim me pikën 3 të nenit 34 të ligjit të PPP-ve, i cili kërkon që në PPP dhe punëve dhe shërbimeve publike mos të tejkalohen përcaktimet e ligjit prokurimit publik për masën e nën-kontraktimit. E pra YDA mori një pagesë indirekte 3 milionë euro, sipas zotit Pacolli kishte kërkuar 5 milionë për dhuratën e spitalit të Fierit, pagesë kjo që me ndihmën e qeverisë u maskua si shitje aksionesh, ndërsa populli i varfër, i cili u gëzohet akoma dhuratave, i këndonte këngë Erdoganit. Aeroporti i Vlorës një ngrehin pa operim. Zoti Pacolli dëshmoi se aeroporti i Vlorës do të përfundojë së ndërtuari, por nuk do të vendoset në operim. Kjo për dy arsye. E para, aeroporti i Mynihut, i cili kishte rënë dakord që ta operonte kur të kishte përfunduar ndërtimi, është tërhequr për shkak të vendimit të Këshillit Bashkiak të Mynihut në përmbushje të kërkesës së ambientalistëve. Edhe së dyti, konflikti midis dy partnerëve të mbetur të konsorciumit e bën të pamundur arritjen edhe në nënshkrimin e një marrëveshje me një operues tjetër. Të nënshkruash një kontratë koncesioni bot, duke vendosur në lojë operimin, i cili është një rëndësie thelbësore në kontratat koncesionare, është akrobaci që do guxim të madh si nga partneri publik ashtu edhe nga partneri privat. Për shkak të këtij guximi, në shkurt 2026, sipas zotit Pacolli, do të kemi një ngrehin të përfunduar, por jo një aeroport, pasi qeveria e paaftëve kishte krijuar iluzionin se mund menaxhohen edhe akrobaci të tilla në kontrata kaq komplekse e me risk afatgjatë. Uroj të kenë mësuar se iluzioni është një borxh me interesa të larta, por për më keq paguhet me kamat vones.